Ata që humbën jetën, por edhe ata që kaluan përmes ferrit të burgut të Spaçit, u përkujtuan me muzikë e letërsi. Të paharruarit cilësohen sot ata që prej aty sfiduan regjimin egër komunist ndaj kujtesa e kësaj të vërtete cilësohet detyrim. Kurajo e tyre për të nasigurua neve sot, në teatrat me ndryshe, mori si shpërblim eksekutimin të një rastin më të mirë rritënimin. Ish kampi famkeq, është dëshmi dhe një e lidhse mes të shkuarës dhe të ardhmes. Por, Ministre e Kulturës thekson se Spaçit nuk i duhet hequri gjithë tisi i misterit që çdo kush ka krijuar rreth tij. Dhe nuk e shikoj asnjëherë me vlerë që të heqim dhe atë velon e misterit që çdo kush prej nesh mbart në vetvete kur mendon për një vend të tillë. Agron Tufa, drejtori studimeve për krimet dhe pasojat e komunizmit, që në fjalinë e parë ishte kritik ndaj politikës për mungesë vullneti për t'i bërë gjërat ashtu si duhet në këtë drejtim. Ekziston vetëm retorika politike sa për kaluar radhën dhe hipokrizia më e thellë. Të vetmet vende kujtese që kemi pasur kanë qenë dëshmitë e këtyre njerëzve që imbjetuan sistemin. Autorët Fatos Lubonja, Bedri Coku dhe Shkëlqim Abazi kthyen në kohë vuajtjet e tyre nëpërmjet shkrimeve në libra.